Partia Demokratike është tërhequr nga kërkesa e saj për të aplikuar votimin e numërimin elektronik në dy qarqe, Korçë e Fier, për t'i dhënë mundësi këtij projekti të zbatohet në 25 prill. Sekretari për çështjet zgjedhore në Partinë Demokratike, Ivi Kaso, shpjegon se për shkak të kohës së shkurtër që ka mbetur deri në zgjedhje, opozita është e gatshme të pranojë testimin e teknologjisë edhe në një zonë të vetme, një kërkesë që më herët është bërë nga Partia Socialiste. Nuk është prioritare për ne në këtë moment në cilin flasim, pasi do të diskutonim ndryshe nëse ditët që do të na ndanin nga zgjedhjet do të ishin më të shumta dhe koha në dispozicion do të ishte më e madhe, por në momentin në cilin flasim, prioritare për ne është që të aplikohet ky projekt pilot. Nuk ka shumë rëndësi se në një zonë apo në disa zona, qoftë kjo në Korçë, në Fier apo në kryeqytet. Nga ana tjetër, procesi i identifikimit biometrik të zgjedhësve ka ecur para e pritet brenda pak ditësh në shkrimi i kontratës me kompaninë Smartmatic, e cila fitoi garën. Ajo që kemi kërkuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe kemi rënë dakord është që në një periudhë sa më të afërt, shpresojmë që në javët në vijim, të bëhet nga ana e kompanisë për zgjedhur një demonstrim i makinerisë përkatëse në mënyrë që të gjithë garusit në garën elektorale, por jo vetëm, edhe zgjedhësit kanë mundësi që ta shohin me sytë të tyre këtë risi teknologjike. Prej vitit 2012, Partia Socialiste dikur e sot Partia Demokratike kërkojnë zbatimin e teknologjisë në zgjedhje si rruga më e mirë për të eliminuar manipulimin e procesit. Pas dështimit të projektit të numërimit elektronik e identifikimit që do të aplikohej në zgjedhjet parlamentare të 2013-s në Fier e Tiranë, këtë herë projekti duket më afër zbatimit se asnjëherë më parë.